dobë raport të vëju e thatë, më pak që ju keni pritur gjatë në të konferencë, për gjatë kësaj pritje të gjatë, ka ndodhur shumë gjëra brenda opozitës. Akti i fundit mund të themi që ju shënoi një goditje për opozitën, ishte arrestimi i ish-kryeministrit Sali Berisha. Unë ju pyeta në fakt edhe disa ditë më parë dhe më premtuat përgjigje për ditën e sotme. Prandaj do doja një reagim nga ana juaj, Zoti Basha. Cila është, ose cili është reagimi juaj lidhur me arrestimin e ish-kryeministrit Sali Berisha? Faleminderit. Kam dy reagime. Njëri është në rrafshin personal, tjetri është në rrafshin politik, zyrtar. Në rrafshin personal, natyrisht, nuk më vjen mirë, vjen shumë keq, që një njeri me cilin kam bashkunuar për një kohë gjatë, i cili pa diskutim ka dhënë kontributet e veta për vendin, të përfundoj këtu. Çfarë kam pas për t'i thënë, ja kam thënë dhe besoj e dini, sepse edhe ai e ka thënë publikisht një pjesë të këtij komunikimi që kishte të bënte pikërisht me hapat që duheshin hedhur për të mos ardhur deri këtu. Por në fund secili zgjedh bën zgjedhjen e vet në jetë dhe duhet përballet, duhet marr përgjegjësinë për zgjedhjen që ka bërë. Kjo është njëra anë e kostos që sjellja e tij i solli të gjithëve, kjo është kosto që ka marrë personalisht, kosto që i ka dhënë familjes tij, por pa diskutimi ka dhe një kosto të jashtëzakonshme Partisë Demokratike dhe vendit. Në rrafshin personal, nuk kam asgjë përveç keqardhje të thellë që kjo të përfundoj kështu. Nga ana tjetër, është domosdoshme që opozita dhe Partia Demokratike të ecin përpara, ta lënë të shkuarën pas dhe të ecin përpara.